Përshëndetje, unë jam Jeta Kasemi, po ndiqni një edicionin e mesditës. Partia Socialiste fiton zgjedhjet lokale në Rogozhin për herë të dytë. Kandidati socialist Edison Memolla mori 1750 vota më shumë se kandidati koalicionit Bashk Fitojmë. Në 14 maj, diferenca mes dy kandidatëve ishte 21 vota. Drejtuesi politik i qarkut të Tiranës, Erjon Velia, i falenderoi qytetarët e Rogozhinës për besimin që i dham Partisë Socialiste. Partia Socialiste ka fituar bindshëm në Rogozhin me një diferencë prej 1700 votash ndaj kandidatit opozitës. Edison Memolla do të jetë për 4 vitet e ardhshme kryetari kësaj bashkie, duke mundur për herë të dytë, kësaj radhe më thellë, rivalin Shkëlqim Hoxha. Jam një njohës gjithë popullit Rogozhinës që më mbështeti masivisht këtë ratë marrë apo djatë. Jam një njohës sepse gjatë këtyre 2 muajve kemi pasur një mbështetje masive. Që në 14 maj nuk e kishim, por gjatë saj kohë kishim mundësin që të rikuperonim dhe të kërkonim dias në ato gabime që bë, dhe rezultatet tregojnë që ja dolëm dhe gjetëm ato pikat e dobta që ne i kishim. Fitoria e Partisë Socialiste në këtë bashki është duar trokitur dhe nga përgjegjësi politik në Tiranë. Erjon Velia, i cili më 14 maj, nuk u kënaq me fitoren e lehtë me vetëm 30 vota. Një falënderim i veçantë prej tij u shkon të djathtëve për një mbështetje që Velia e konsideron për te i pritshmërive më optimiste. Demokratët nuk janë armiqtan, ata nuk janë Saliu. Familjet e tyre nuk vrasin dhe vjedhin, nuk i hapin luft qytetrimit, nuk jetojnë duke shqyrë tjetrin. Demokratët janë vlezri tan dhe ku shkëputet nga Saliu, e Salinjt ka kryer një vepër patriotike, sot duke votuar Majtas. Ky është një rezultat i cili i jep përgjigje të gjithve dhe i jep fund për politjeve absurde nga njerëz që duan të përdorin votën për të mbrojtur nga zullumet që kanë kryer. Qytetarët e Rogozhinës nuk e han presionin nga askush, as nga xhepat e thellë, as nga gojët e thella. Zgjedhjet në Rogozhin u përsëritën këtë të diel sepse Kolegji Zgjedhor anuloi procesin e 14 majit. Opozita u ankua se fitoria e ngushtë e Partisë Socialiste u sigurua nga votat e të burgosurve të këtij qyteti, që nuk ishin banor të zonës. Procesi u përsërit dhe pavarësisht temperaturave të larta, qytetarët e Rogozhinës rritën pjesëmarrje në votime. Këtë të diel shkuan te kutia e votimit 1500 persona më shumë se në 14 maj, në një proces kryesisht të rregullt, me raste sporadike të fotografimit të votës apo votimit familjar. Ish kryeministri Issa Mustafa lëshoi kritika të ashpër ndaj Albin Kurtit për refuzimin që ai bëri propozimit të Ramës për zgjidhjen e krizës në Kosovë. Mustafa tha se Kurti nuk ka as edhe një ide si ta nxjerr vendin nga kriza dhe të rregulloj marrëdhëniet me aleatët. Kosovës i duhet njohje reciproke me Serbinë dhe sipas Mustafës, Kurti nuk e arrin dot këtë. Albin Kurti është përgjegjësi kryesor sa i përket situatës së tensionuar në veri të vendit. Kjo ishte ajo çfarë deklaroi Issa Mustafa, ish kryeministri i Kosovës, në një intervistë për Kosova Press, ndërsa akuzoi kreun e qeverisë në Prishtinë se e bëri të gjithën këtë gjë për të marrë vëmendje. Problemi është se zoti Kurti po tensionon situatën veri, dhe jo vetëm veri. Po krijon një tensionim të situatës, po krijon një reagim ndërkombëtar lidhur me këtë. Dhe pastaj në një formë po dëshiron që të merë poena për shtensionim. Ishkreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës thotë se Albin Kurti synon të shmanget zbatimit të marrëveshjes së Ohrit nëpërmjet krijimit të tensioneve. Do të japë arsye dhe shpjegim zoti Kurti dhe pse kemi ardhur në këtë situatë që në Bruksel edhe në Ohrit pranohet një marrëveshje e cila nuk ka qenë fare para parë që më herët të bëhet. Sepse ka qenë e paraparë që të bëhet një marrëveshje për njohje reciproke, një marrëveshje e fundit, jo një marrëveshje e stabilitetit ose sigurisë, një marrëveshje themi e përkohshme, e cila siguron vetëm një status quo, kjo që është bërë atje, por është bërë dhe është pranuar nga zoti Kurti, prandaj zoti Kurti nuk mund të ikë zbatimet kësaj marrëveshje përmes veprimeve të ndryshme të eskalimit të situatës në veri të vendit çfarë ka bërë deri më tani. Në lidhje me draft statutin e propozuar nga kryeministri shqiptar Edi Rama, Issa Mustafa tha se nuk mund të fajsohet kreu i qeverisë shqiptare, për aq kohë sa qeveria e Kosovës nuk angazhohet me një propozim të saj. Ish kryeministri i Kosovës deklaroi gjithashtu se fal veprimeve të qeverisë Kurti, vendi ka humbur respektin nga aleatët perëndimor,
dhe nuk dihet se kur marrëdhëniet do të rikthehen si më parë. Isa Mustafa dënoi deklaratën e bërë nga ministra e punëve të jashtme Donika Gërvalla, e cila tha se Bashkimi Evropian është një tigër prej letre. Mëtejsh, kryeministri i Kosovës deklaroi se vendi nuk mund të bëjë asnjë hap përpara pa mbështetjen e Brukselit. Albin Kurti vion të mos mbaj përgjegjësi për veprimet apo mos veprimet e tij për situatën e krizës në Kosovë. Në një intervistë për një gazetë kroate, Kurti e kalon fajin tek ndërkombëtarët, duke thënë se po e godasin atë dhe po mbrojnë Vučićin. Edhe pas disa muajsh që ka zhytur në krizë Kosovën për shkak të tensioneve në veri, kryeministri Albin Kurti vion të mos mbaj asnjë përgjegjësi dhe fajin e kalon tek ndërkombëtarët. Në një intervist për gazetën kroate, veçër një listë, Kurti deklaron se SBA dhe BE po e godasin atë dhe mbrojnë Vučić. Në vend të reflektimit dhe introspeksionit të tyre, ata më godasin mua. Brukseli dhe Washingtoni e lejuan Vučićin që të mos e nënshkruante marrëveshjen nga Brukseli dhe Ohri, pasa që ta shkelta të marrëveshje dhe ja ku jemi në një situatë në të cilin ekziston asimetri drastike në qasje, masa ndëshkuese ndaj meje dhe nga ana tjetër falje për presidentin Vučić. Kjo është një padrejtësi, por thonë se këto masa do t'jenë afat shkurtra të përkohshme dhe të kthyeshme, andaj të shohim. Por këto qëndrime të tij kundër aleatëve të Kosovës, Albin Kurti quan dallime të vogla. Me faktorët ndërkombëtar edhe europianët edhe amerikanët kemi komunikim dhe koordinim të rregullt, por kemi edhe dallime të vogla, herë për sa u përket taktikave e ndonjëherë eventualisht të strategjive. Gjithsesi për sa u përket vlerave, interesave dhe qëllimeve nuk kemi asnjë dallim. Pavarësisht premtimit që u ka dhënë ndërkombëtarve për depërshkallëzim të situatës në veri, konkretisht Kurti vepron ndryshe. Unë nuk mund ta nxjerr menjëherë policinë nga ato ndërtesa sepse jashtë ekzistojnë elementë të ndryshëm ekstrem të krimit organizuar, dhe në të njëjtën kohë elementë të strukturave paralele ilegale të Serbisë. Prandaj janë përgjigjur kërkesës së tyre duke ulur proporcionalisht dhe gradualisht numrin e policëve. Nga ana tjetër kam thënë se nuk mund të detyroj askënd që t'i jap dorëheqje apo të largohet nga ndërtesat zyrtare që janë në fakt prona obligoson, por e jeni të bëjmë zgjedhjet parakoshme. Shtyhet për në shtator gjyqi për inceneratorin e Fierit. Shkak u bën avokatët e ish ministrit të mjedisit Lefter Koka, të cilët nuk ishin gati për të lexuar konkluzionet. Procesi është në fazën e fundit dhe megjithasa në muajin shtator do të ketë një vendim për çështjen e inceneratorit të Fierit. Lidhemi me kolegun Ermal Via për më tepër detaje. Përshëndetje Ermal, atëherë cilat ishin edhe argumentet e avokatëve të ish ministrit Koka? Jeta seansa e sotme, ku pride në fakt që të realizohet mbrojtja e avokatëve të ish-ministrit mjedisit Lefter Koka, i akuzuar për shpërdorim detyre, korrupsion dhe pastrim parash në lidhje me ndërtimin e inceneratorit të Fierit, nuk është zhvilluar për shkak se avokatët mbrojtës i kanë kërkuar gjykatës edhe disa ditë kohë të tjera për të realizuar mbrojtjen. Kjo për shkak në fakt seansa u vendos në datën 6 shtator, për shkak se tashmë prej një gushtit fillon edhe pushimet vjetore të cilat i shfrytëzojnë qoftë gjyqtarët, qoftë prokurorët dhe për këtë u vendosë që seanca e radhës të realizohet në 6 shtator në orën 10. Ndërkohë, përveç zotit Koka, janë dhe disa të pandehur të tillë të cilët nuk kanë realizuar mbrojtjen sa i takon kërkesave të prokurorisë që ka kërkuar që këta persona të dënohen kryesisht nga 2 apo deri në 12 vite heqje lirie. Kujtojmë në fakt që në disa seanca më herët, prokuroria posaçme ka kërkuar dënimin me 10 vite heqje lirie për ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka, por në aplikimin të gjykimit të shkurtuar, në rast se ai gjendet fajtor, do të përfitojë uljet të dënimit me 1/3. Edhe për ish-sekretarin e kësaj ministrie Alçi Bllako, edhe ky i fundit është kërkuar dënimi me 7 vite heqje lirie për disa akuza siç janë ajo e përdorimit detyrës apo edhe korrupsionit dhe në aplikim të gjykimit shkurtuar edhe zoti Bllako në rast se gjendet fajtor do të përfitojë uljet të dënimit.
ulje me 1-3 të dënimi. Do të shojmë në fakt seansa që pritet të zhvillohet në shtator, ku në, jemi në fazat përfundimtare, duhet thënë njëta, ku pritet përveç realizimit të mbrojtjes, më pas edhe vendimi i gjykatës. Përveç inceneratorit të Fierit, në fazën përfundimtare është edhe inceneratori i Elbasanit, ku shumica e personave të martë të pandehur atje përfshi kokën dhe Alçi Bllakun, ka përfunduar mbrojtjen dhe në shtator pritet në fakt të jepet një vendim sa i takon dhe ndërtimit të inceneratorit të Elbasanit. Përveç personave zyrtar të martë të pandehur, janë martë të pandehur edhe administratorët, si që janë ishë, po themi, Klodian Zoto, Mirel Mërtiri dhe Stella Gugalia, ku për këta të fundit për Klodian Zoto, në prokuroria posaçme ka kërkuar dënimi deri në 12 vite burg, për Mërtirin deri në 10, edhe për Stella Gugalia të pak të 7 vite heqë lirie. Kjo në fakt, sa i takon zhvillimet të dy inceneratorve që pritet vendimet për ta të jepen në ditët e para të shtatorit. Po. Shohim se do të kemi një pauzë, pra një mujore përsa i përket këtyre çështjeve. Të falenderoj shumë Ermal për raportimin. Vijoj me tjera informacione, një shpërthim e lënd plasës e ka ndodhur në portën e një banese në Shkodër. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 3:45 minuta në shtëpinë e Sokol Shpendit, 52 vjeç. Nga shpërthimi nuk ka të dëmtuar, por vetëm dëme materiale. Në momentin e shpërthimit në shtëpi ndodhej vetëm djali i pronarit të shtëpisë, i cili ishte në gjumë. Dhe sapo ka dëgjuar shpërthimin, ka dalë jashtë dhe menjëherë ka njoftuar policinë që konstatuan se sasia e lëndës plasëse ka qenë rreth 30 gram. Burime pranë policisë së Shkodrës thonë se personi që u vu tritol nuk ka konflikt me asnjë person. Policia ka siguruar, ka sekuestruar edhe pamjet filmike të kamerave të sigurisë. Zjarri në fushën e mbetjeve në Vlorë vijon të jetë aktiv prej ditësh, ndërkohë që për shuarjen e flagëve janë angazhuar forcat e ushtrisë, një helikopter, si edhe forcat zjarfikse të qytetit. Tymi që po çlirohet nga vend grumbullimi i plerave po ndot qytetin e Vlorës duke shkaktuar një dëm të madh mjedisor. Për të shuar flakët që prej dy ditësh kanë përfshirë fushën e mbetjeve në Vlorë, mëngjesin e të hënës është dashur dhe ndërhyrja nga ajri. Në ndim kanë ardhur edhe forcat e ushtrisë, ndërsa janë 8 mjete të cilat po punojnë për shuarjen e flakëve. Ndërkohë gjatë mëngjesit të kësaj të hënë është punuar edhe nga ajri, teksa është dashur ndërhyrja e një helikopteri. Situata vijon të mbetet shqetësuese, ndërsa mjetet vijojnë të mbeten në teren për të bërë të mundur edhe lokalizimin e flakëve, por edhe shuarjen e zjarrit. Prokuroria ka nisur hetimet për të gjetur shkakun e zjarrit, ndërsa kryebashkiaku i Vlorës Ermal Dredha shpreson në një konkluzion të shpejtë. Skenarët mund të jenë të gjithanshëm, mund të ndodhi edhe nga kushtet atmosferike, ka qenë 43 gradë dje në fakt. Unë uroj të ketë qenë, të ketë ndodhur nga natyra, kur i thamë, të ketë ndodhur. Por që nuk mund të ta them unë nëse ka edhe një dorë mrapa kësaj gjëje. Nëse do të ketë, gjitha autoritetet janë angazhuar, jemi në kontakt drejt për drejt me drejtorinë e policisë shtetit, me prokurorinë e rrethit, me qëllim që nëse do të ketë diçka, ndoqë do të ketë gjëja më e gabuar që i bën qyteti të Vlorës. Sa i përket menaxhimit në të ardhmen, patjetër duhet parë shumë edhe pjesa e mjeteve, ka mangësi në mjete apo janë shumë të vjetra. Do bëjmë maksimumi, janë edhe buxhete që duhen buxhete më të për këtë gjë, dhe ne nuk është se shikojmë si zgjidhet përfundimtare të fush këtu. Kjo është, si të themi, trashëgim nga e kaluara. Normalisht ne duhet ta heqim fare, ta kapsulojmë komplet derisa tarime dhe i marveshje për landfjellin e Sherishtë. Përfaqësues të Ministrisë së Mjedisit kanë bërritur në zonë. Një ekip specialistësh do të monitorojë ndotjen e ajrit, ndërsa tymi është kthyer në problem në të gjithë qytetin. Kjo situatë në fushën e mbetjeve në Vlorë nuk ndodh për herë të parë. Një çift të moshuarish kanë humbur jetën pasi kanë rënë në kontakt me rrymën e energjisë. Burrë e grua nga fshati Resula i Selenicës ishin duke vaditur në ar kur kanë rënë në kontakt me telin e korrentit. Një çift të moshuarish ka ndëruar jetë pas ditën e së dielës për shkak të kontaktit me rrymën elektrike. Eqerem Zykaj 80 vjeç dhe bashortja e tij Mënyrë Zykaj 75 vjeçe kanë qenë duke ujitur arën kur dyshohet se kanë rënë në kontakt me rrymën elektrike dhe për pasoj ka ndëruar jetë, informoi në rrugë zyrtare policia. Banorët dhe fqinjët e çiftit të moshuarve treguan për mediat se fshati ka probleme me rrymën elektrike. Ishte ora 5, flak, po merrte flak aty. Se si duket ata rregullonin, ata kanë qenë trupat atje, bum. Erdhi nusja i poshtë me tuleritur. Me vrap un marr telefonin, mora ata elektrikut. 10-15 ata kanë qenë punë, ndoshta.
Kek një drita të resule se ka zënë Qeremi dhe Majnure. Një grua dhe një burë në hallin e tyre, në punën e tyre, të pa nakatosur të vdesin a korenti. Nuk e dim neve, që lagja jo në shef deku, neve vuajmë në dritat në gjitha dritë. Ngjarja rënd ndodhi në fshatin Resulaj të Vlorës. Një aksident i rëndë ka ndodhur në orët e para të mëngjesit në afërsitë të qytetit të Lezhës në Tale. Një automjet është përplasur me një zëtor dhe përpasoj dy persona që ndodheshin në automjet kanë humbur jetën, përkatësisht 54 dhe 56 vjeç. Ende nuk dihen rrethanat e aksidentit, në vend ngjarje ishte gazetari Gjergj Figuri. Ndërsa i afrohen kryqëzimit të kalmetit përqat superstradës Lezhë Shkodër, një mjet buqësor që tërhiqte edhe një karel është goditur nga pas me forcë nga një autovetur tip fiat. Për shkak të përplasjes, drejtuesi i autoveturës dhe pasagjeri i tij humbën jetën, ndërsa mbeten të paqarta rrethanat e këtij aksidenti, për të cilat tashmë kanë nisur edhe hetimet. Dyshimet e para janë lëvizja me shpejtësi e autoveturës, si dhe mungesa sinjalizuesve në karelin që tërhiqi nga mjeti buqësor. Arrestohet ish drejtori i policisë Malit të Zipës i akuzohet se ka krijuar një organizat kriminale. Hetimi është kryer nga autoritetet malezeze dhe agjencia europiane Europol. Ai dyshohet se ka krijuar veprimtari kriminale gjatë kohës që drejtonte policinë e Malit të Zi. Veselin Velojvic ish drejtori i policisë Malit të Zi ka rënë në prangat e policisë malezeze. Operacioni arrestimit të tij është kryer nga Departamenti Special i Policisë me urdhër të Prokurorisë Speciale të Shtetit. Në këtë operacion, autoritetet ligjzbatuese në Maltëzi kanë bashkëpunuar edhe me Agjencinë e Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit, e njohur si Europol. Mbi Veselin Veljovic rëndojnë akuzat penale për krijim të organizatës kriminale si dhe keqpërdorim të pozitës zyrtare. Ish drejtori i policisë në Maltëzi është arrestuar në një shtëpi në Zhabljak, ndërsa pas arrestimit të tij, policia ka kryer kontrole edhe në banesën e tij në Podgoricë. Veljovic ka qenë drejtori i policisë së Malit të Zi në periudhën 2007-2011 dhe prej mesit të vitit 2018 deri në fund të vitit 2020. Në periudhën mes dy mandateve ka qenë këshilltari i presidentit të Malit të Zi Filip Vujanovic për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes dhe në qeverinë e ish-kryeministrit Milo Djukanovic. Nga viti 2014 ai ka qenë sekretari i Këshillit Kombëtar të Sigurisë. Prej fundit të vitit 2020 pas ndryshimit të qeverisë në Malit të Zi, Veselin Veljovic ka qenë këshilltari Djukanovic për çështjet të sigurisë deri më 20 maj të këtij viti. Veljovic ka pasur funksione të rëndësishme në policinë e Malit të Zi edhe përpara pavarësisë së shtetit. Në periudhën 1995-2005 ai ka qenë komandanti njësisë speciale kundër terrorizmit. Përfundojmë këtu edicionin e mesditës. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashmirëpafshim.